Me masa të veçanta të sigurisë dhe me premtime për përfundime të punimeve brenda 12 muajve, filloi procesi i pastrimit të Lindanit në Deponinë e Vogël në ish fabrikën Ohis. Ministri i Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit hapësinor Naser Nuredini paralajmëroi fillimin e gjetjes së mjeteve për pastrim të deponisë së madhe, por nënvizoi se deri në vitin e ardhshëm do të koncentrohen vetëm në pastrimin e deponisë së vogël. Ai tha se planifikohet që Lindani të eksportohet në Francë, ndërsa dheu i kontaminuar ndër Lindanin në Holand. Ne me përkrahjen e shtetit, me bashkëpunimin me UNOPS-in dhe me UNIDën, edhe me firmën cila do të pastroje Lindanin, Polyeko, është e dita kur ne jemi të gëzuar të apëm lajmin që fillon pastrimi i deponisë në Lindan. Është një projekt që do shkohet deri 12 muaj, kjo është pastrimi i deponisë të vogël. Financimi vjen nga GEF Fund edhe nga qeveria e Norvegjisë, sidoqoftë edhe nga qeveria e shtetit tonë. Megjithatë do të kenë edhe përkrahje nga Bashkimi Evropian, nga programi IPA. Ekspertët thonë se fillimisht planifikohet të groposet deri në thellësinë 1,70 cm. Që kur do të largohet pjesa e sipërme e dheut, sipas të dhënave që i kemi rreth 1,70 cm në thellësi ndodhet Lindani i groposur në legenin e betonit, kështu deri në 1,70 cm do të shkohet me gërmim, pastaj do të pastrohet, do të gërmohet, do të largohet betoni dhe do të bëhet hulumtimi shtesë nëse ka nevojë për gërmim më të thellë. Ndërsa sekretari i parë i ambasadës së Norvegjisë në Shkup theksoi se kjo është një ditë e rëndësishme për Maqedoninë e Veriut pasi shënohet fillimi i zgjidhjes së njërës prej sfidave më të mëdha të mjedisit jetësor. Kjo është një ditë shumë e rëndësishme për Maqedoninë e Veriut pasi që shënohet fillimi i zgjidhjes së njërës prej sfidave më të mëdha të mjedisit jetësor në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe Norvegjia është e lumtur dhe krenare që është pjesë e këtij projekti. Vite me radhë mbetjet nga punimet e ish fabrikës Ohis paraqisin bombë ekologjike për qytetarët që jetojnë në vendbanimet përreth kësaj fabrike.